I ftuar në studion e emisionit Perspektiv të TV1 Channel, eksperti I qeverisë vendore Fatlum Nurja, ka folur për buxhetin e vitit në të cilin kemi hyrë zyrtarisht. Rritja e numrit të punojësve të bashkisë Shkodër ka qenë në këndvështrimin e tij problematika kryesore, në të cilën është ndalur për të diskutuar. I pyetur se si e shikon Shkodrën në vijim, ai është shprehur kështu. Zgjedhjet do sjellin një situatë shumë interesante, e presim të jetë situatë interesante. Aktorët politik janë pozicionuar, por ajo që duhet të jetë e mirë edhe e keqe njëkohësisht duhet të jetë që kryetarët e bashkive s'do të kenë majorancën në këshill. Kushdo që qoftë kryetar bashkie, nuk do të ketë majorancën në këshill. Dhe përpasoj, nëse s'do të jetë mend e hapur, këshillët do të jenë bllokues për te, do të kenë një problem të shtuar për qytetin. E nëse këshilli do të jetë, si thosh, me qytetarë të devotshëm, fjala intelektuale, fjala e madhe, po qytetarë devotshëm, nuk ka nevojë me qenë super mirë se me qenë antarë këshillit. Thjesht shkosh aty të qash hallet për... Thjesht dash amirësinë dhe dash mirë kuptimin. Me lagjen tënde dhe të mos qosh votën se të ka thënë partia, po nëse bindesh çoje votë, po nëse nuk I bindur të votosh kundë se I bën mirë edhe atij që votën kundë, se herën tjetër do vinë me mend tjera. Por 2023-shi mendoj që ka më qenë ne themi në matematikë, një pikë infleksioni, ku kurba ka më ndryshuar ligjin. Ka më ndryshuar ligjin e sjelljes dhe shpresoj që më kanë mirë. Por uroj që këshilli bashkiak të jetë, sepse unë ka vite që kam humb besimin te kryetarët e bashkive. Edhe këshilli bashkiak mund të jetë një institucion I cili ta marrin qytetin në dorë dhe do vendosin për fatet e tija. Situata do të jetë interesante në Shkodër, thot ai, dhe mbetet për të parë se si do të angazhohen forcat politike për ta fituar këtë qytet.